Si ka mundësi të bësh gjithë këto pastrim parash? Ngjojmë për ditë në media, pastrim parash, në teren hiqen automatikisht dhe nuk është nevoja fare të vinë në shkallën administrative. Pra gjë më të keqe nuk ka, është krim. Këto ndihmojnë krimin. Jo vetëm krim, krim ekonomik, po dhe krim në vazhdim. Këto njerëz kujtojnë se ne jemi sëmbyllur. Nuk e lejm dot noteren. Noteria na ka prish jetën, noteria na ka shkatrur ekonominë, noteria çfarë na nuk ka bër. Më shpordon dier sa ballit kam 12 vjet, për 13 vjet që nuk, akoma nuk zoj shtëpinë time. Gjithë kemi ëndrat. Ëndra më e bukur të shkojnë në shtëpinë time. Ku është e keqja? Që erdha dhe dhash lekën në Shqipëri. Dhe rash viktimë e këtij personi, ishte fati që e solli. Po shteti ku është që do ndihmoj? Noteria është për burg, të e them dhe e them prap. Edhe noteria të punoj, ne cilëme dyrve të gjykatës, kjo nuk është e drejtë. Ju lutëm shtetit, KLG-s, KLP-s, prokuroris, se Florian Boriçi pushot çështjet, të dy çështjet nga Nikolin, të Nikolin Leshit për armën dhe për noterin Ajtena Zela. Dhe kam paguajt 420 milion lek. Unë kam pas marrë dyshanin, katin e parë. Dhe kam 1000 metra. Ma ka ditë rësu, dhe më thonë, tërsi ka dy zona. Më dorë të kërë ministrit, më dorë të zotit, edhe, po jo themi gjatë kajsë. Unë jam nga një liga për ilaci, për kusht hymë katë parë, në shef kam nuk, s'kam shef më kontru më njëri, për kusht hymë katë parë, ki prona ime, ta bojmë me në mirë.